Përshëndetje miq, ju përshëndes nga studio emisionit të pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky Imazhi. Do të flasim sot për zhvillimet kryesore në vend, por sot do të flasim edhe për ato që ndodhin në komunën e Prizrenit, sepse është një komunë në cilën po ka polemika shumë të mëdha për qeverisjen e kryetarit që vjen nga radha e televizës vendosi zoti Mytar Askuka. Ka 5 drejtorë në Aktakuza, s'ka kryesues të kuvendit komunal aktualisht, akuzohet për suficit në 2 vitet e fundit menaxheriale. Të gjitha këto do të flasim me zotin Shaqir Totaj, që është kryetari i degës së PDK-s në Prizren, një herë antar i kryesisë në qendër në Prishtinë. Mirësere zoti Totaj. Mirë se u gjetëm dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit për prezencën tuaj, por para se të flasim për konferencën që kishit sot në Prizren, duke qenë se jeni dhe antar i kryesisë së PDK-s në qendër dhe keni garuar për të qenë kryetar i Prizrenit, jeni duke përcjellur me siguri dhe zhvillimet që po ndodhin në qendër këtu në përpjekjet për të arritur një koalicion mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike. Nuk ka asgjë të re nga dje dhe një telenovel që po vazhdon dhe është bërë goxha interesante kohët e fundit. Si e duke parë këtë? Po ajo është e vërtetë që deshte mos e zdeshëm me vetë faktin që jemi në politikë, imponohet që t'i përcjellim gjanat, për arsye se do të kenë një qeveri eventuale që do të formohet, do të ketë ndikim në jetën tonë. Mirë, po ajo që po ndodh nuk është për t'i marrë lakmi, është një proces i zgjatën, është një proces i cili në mënyrën se si po vazhdon është krejtësisht larg premtimeve elektorale që kanë pas si vetëvendosja ashtu edhe LDK-ja. Duhet patjetër të rikthej pak trakën dhe të kujtojmë gjitha ato premtime që i ka dhënë lëvizja vetëvendosje, po ashtu edhe LDK-ja për 72 orë të formimit të qeverisë mas certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve. Mi pa ajo që po ndodh, e kemi pa një maraton, e kemi pa një tentim për kinse harmonizim të programit. Dërsa që përshujem tani në fakt nuk ka qenë as pak. Ata thanë zoti Totaj që u dakorduan shumë shpejt 100% për programin, e harmonizuan ata? Ashtu janë shpreh, e kanë gjallë një shpresë të elektoratit, e kanë gjallë një shpresë të qytetarët. Mirë, po ajo që po ndodh, ajo që ndodhi në vazhdim faktikisht po tregon të kundërtën se nuk ka qenë fjala për një harmonizim të shpejtë të programeve, sepse unë mendoj që ato dy programe nuk janë shumë kompatibile, sepse për nga natyra janë programe me dallime shumë të mëdha dhe në fakt ajo që po ndodh tani po tregohet si një luftë e tipit jep e merr për poste dhe për pozita. Diskutohet për postën e presidentit, në fakt zgjedhjet kanë qenë parlamentare, nuk kanë qenë zgjedhje presidenciale. Diskutohet një ministri më shumë ose më pak, ma jep këtë, ta jap këtë. Edhe kjo është një element dekurajues, është një element që tregon se në fakt kemi një mungesë të konsekvencës nga ajo që është thonë dhe ajo që po ndodh. Ndërsa unë mendoj që është shumë e rëndësishme që mënyra se si dikush vjen në një pozitë e përcakton në një masë të madhe mënyrën se si do të sillet në atë pozitë. Prandaj do të thotë korrektësia, sinqeriteti, transparenca dhe gatishmëria për të bërë kompromise ndoshta të dhimbshme me qëllim që të formohet kjo qeveri, është ajo që kisha dëshirë të shohim, mirë po deri më tani fatkeqësisht nuk e kemi pa. Kisha më përmend 2 elemente shumë interesante ndoshta. Zonja Vjosa Osmani ka qenë një faktor shumë i rëndësishëm dhe ka tërheq një numër shumë të madh votave. Dhe tani ka rol minoritar në procesin që po vazhdon. Kurse në anën tjetër televizionit. Pse minoritare është çdo herë pjesë e takimeve me zotin Mustafa? E kam përshtypjen që përsa i përket forcës vendimarrëse, nuk është ndër faktorët më të rëndësishëm vendimarrës në parti. Kjo është përshtypja ime dhe vetë fakti që ajo ka qenë kandidat për kryeministër edhe ka marrë një numër shumë të madh votave, do të kisha prit dhe do të kishte qenë natyrshme që të ketë ndikim më të madh në vendimarrje përsa i përket formimit të koalicionit. Ajo vazhdimisht po insiston që të formohet koalicioni. Po derisa ai koalicion nuk po formohet, kjo jep të kuptojmë që faktikisht kemi të bëjmë një ndikim apo influencë të vogël nga ana e saj. Kurse në anën tjetër, televizja vetëvendosje kemi pa një element që mendoj që ja vlen të theksohet. Zoti Kurti po krenohet me atë që i ka propozuar 2 persona për ministra të cilët fare nuk kanë qenë pjesë e vetëvendosjes. Kurse në anën tjetër, gjatë fushatës, ata që kanë qenë antarë dhe pjesëtarë të vetëvendosjes që janë angazhuar mbi bazën e kredibilitetit të cilëve e kanë marrë votën, tani nuk janë në lojë, kështu që është një befasi që i servohet. Kisha me marrë një shembull ndoshta paradoksal, se ndoshta mua mas pak më takon të marrë një shembull të tillë, sepse vetëvendosjen e kemi rival në Prizren, po megjithatë për shkak të korrekcisë më duhet të them se vetëvendosja ka marrë një numër të madh votave në Prizren, kurse asnjë person për ministër nuk e ka nominu nga qyteti i Prizrenit. Mbas se i kalon për zonës ministra. Duhet të shohim. Shohim se çfarë ndodh. Mirë, kjo është përshtypja juaj për atë çfarë po ndodh, po dua fokusohem tek Prizreni, tek qeverisja në Prizren, sepse
është bërë edhe në qeverisjen e PDK-s edhe në këtë vetëvendosjes, Prizreni po kalon me njerëz që po kanë aktakuza që janë pjesë e ekzekutivit. Në kohën e PDK-s ishte ish kryetari Muja që kishte probleme me ligjin, ndërkohë tash janë 5 drejtorë me aktakuza. Çfarë po ndodh zoti Totaj me qeverisjen në Prizren? Po shoqëni me qeverisjen në Prizren në 2 vitet e fundit, përse ka pushtet vetëvendosja, ne kemi pa një qeverisje e cila faktikisht jo që nuk ka pas progres në krahasim me qeverisjen e PDK-s, mirë po ka shënuar një regres, ka shënuar një ramje. Derisa PDK ka qenë në pushtet, kemi pa një qasje shumë agresive dhe një kritikë shumë agresive ndaj mënyrës së qeverisjes nga ana e partive në atë kohë opozitare, do thotë vetëvendosjes dhe LDK-s. Edhe ata kanë kërku pikërisht atë që ne tash po kërkojmë dhe që në fakt ata që kanë kërku atë nuk po i përmbahen. Do shoj të tregoj një fotografi ku shihet që ka pas protesta përpara ndërtesës së kryetarit të komunës së Prizrenit, ku është kërku dorëheqje nga kryetari dhe largim të drejtorëve me aktakuzë. Dhe këtu po shoh edhe zyrtarët LDK-s, tash deputet që janë. Po këta kanë qenë atëherë në opozit bashkë me vetëvendosjen, edhe këta kanë kërku që të implementohet një standard qeverisje me duhur të pasur. I po çka ndodh tani, kur vinë në pushtet vetëvendosjen në koalicion me LDK-n, nuk i respektojnë ato standarde për cilat kanë kërku që të respektohen nga ana e pushtetit të atëhershëm. Kemi 5 drejtora me aktakuza. Natyrisht që PDK-ja i ka ngritë zërin dhe ka kërku që këta drejtora të shkarkohen dhe të plotësohet kushti të cilin vetë lëvizja vetëvendosje e ka kërku sa ka qenë në opozit. Po ashtu ka dhe dobësi tjera. Po vetëm të këta drejtorët ndalim njerë që ta harxojmë këtë si temë për trajtim. Zoti Askuka, që është kryetari i Prizrenit, tha që nuk e ka në plan as që e mendon ti shkarkoj, sepse derisa nuk ka një verdikt gjykate, prezumimi i pafajësisë ekziston. Po shoqëni, kjo është saktë, derisa nuk e ndënu, ne nuk e dim a do të dënohen apo jo. Mirë po, si standard qeverisës i demokracive më të avancuara, më moderne, është që posa një person të dyshohet, të akuzohet, atëherë është standard qeverisës se ai person duhet të largohet në momentin kur eventualisht tregohet që është i pafajshëm, atëherë është çështje tjetër çka do ndodh me ta. Zoti Askuka e ka thënë publikisht, mirë po zoti Askuka bashkë me pjesëtarë tjerë të vetëvendosjes kanë qenë ata që kanë kërkuar nga PDK-ja që të bëjnë një gjë të tillë, ndërsa tani nuk po e bëjnë vetë. Pra kemi të bëjmë me standardet e 2 fishta, në varësisht për asaj që kush gjinet në pushtet. Unë personalisht mendoj se nëse një drejtor apo një zyrtar apo kush do të qoftë që është në pushtet, që ka pozita vendimorse, është i akuzuar, duhet të fillojmë të mendojmë të krijojmë standard që ata duhet të largohen nga pushteti ekzekutiv, nga vendimmarrja. Vetëm kështu mund të lëvizim drejt standardeve më të larta të demokracive moderne dhe të krijojmë një ambient më të shëndosh politik dhe të angjallim shpresën qytetarëve dhe votuesve tanë, të cilët me padorim e presin një ngritje në këtë aspekt. Po a do duhet zoti Askuka si kryetar komune në këtë rast i Prizrenit vepronte vetë apo e dim si funksionojnë partitë në Kosovë? Nuk është ata që menaxhojnë me komuna i kanë durë të lira në shumë raste që të veprojnë, duhet pyesin edhe partitë në qendër se si të veprojnë. Për sa i përket kësaj çështje, unë mendoj se kompetencat që jep ligji janë në durët e kryetarit të komunës, në këtë rast të zotit Askuka. Dhe ajo që i dashur më ndodh, i dashur kryetari i komunës të ketë kompetenca të plota, jo vetëm ligjore, por ti ushtroj ato dhe mos të ketë pengesa nga liderët partia. Mirë po, ajo që po ndodh në fakt krijon dyshim të bazuar se mundet me qenë se ka pengesa të kësaj natyre. E tani kthehem prapë te profili i zotit Askuka. A është ai profili i liderit? A është person vendimarrës? Apo ka kufizime nga kryetari i partisë? Dhe çfarë kryetari i komunës i duhet një qyteti sikur që është Prizreni? Ai duhet një person me integritet, me vendimarrje, me guxim, apo i duhet një person i cili pret sinjalin nga kryetari i partisë për të marrë të vendime të tilla? Unë mendoj që ai do të duhej të ketë guximin që të merr vendime të tilla, mirë po derisa nuk e merr atë, prapë na kthen deri te konkludimi se ai ndoshta as që ka qenë personi që i ka vendosur ata drejtorë aty, dhe rremisht edhe nuk i ka kompetencat reale, se formalisht i ka kompetencat për të marrë vendime të tilla. Po zoti Totaj, çfarë mund të bëjë opozita që nuk është në numër të vogël dorën zemrën Prizren për të kërkuar ose për të bërë presion më të madh që kjo çështje si standard të implementohet, duke qenë se vetëvendosja të kaluarën kundër zotit Ramadan Muja ka kërkuar që të jap dorëheqje pikërisht për këtë arsye se ka qenë me aktakuzë. Opozita, duke qenë në këtë pozitë, atë që ka mundësi të bëjë është që të ngrejë zërin kundër këtyre gjaneve,
të theksoj dobësitë në qeverisje, të kërkoj nga kryetari i komunës që të ushtroj kompetencat e tij ligjore, të implementoj standardet të cilat ai kishte kërkuar që të implementohen derisa ka qenë në opozitë dhe duke mos përjashtuar edhe mundësinë e protestave për të kërkuar implementim të standardeve qeverisë të nivelit më të lartë dhe për të kërkuar që drejtorat me aktakuza të shkarkohen nga zotëria Skuka. Pa do duhet vetë drejtorët me aktakuza në këtë rast, mos prisnin as protesta e as vendim kryetari ose partije, po të reflektojnë vetë? Paktën si parim, si standard moral? Plotësisht pajtona me këtë qasje, po të kishim të bëjmë me drejtora me integritet personal edhe profesional, mendoj që ata nuk do të duhet të presin kryetarin Skuka që të reagon, po i çdash të largohen vetë si akt moral për të hapur rrugë vazhdimit të më të thjeshtë të procesit gjyqësor. Kjo është një nivel i demokracisë që ne do të dëshirojmë të shohim në komunat tona. Unë nuk mendoj që kjo nuk mund të arrihet. Mirë po varehet se do të na duhet kohë për këtë. Ndërsa unë nuk jam lidhtar shumë i veprimit tepër agresiv, tepër arrogant, ndoshta edhe me fjalë fyse ofenduese, çush kemi pa nga ana vetëvendose sa kanë qenë në opozitë. Unë personalisht jam lidhtar i një opozitarizmi të civilizuar, matmatun, të bazuar në argumente, të bazuar në fakte, edhe një insistim që standardet e larta të qeverisjeve të demokracive moderne të implementohen dhe shpresoj dhe besoj që në një moment të caktuar do të shohim edhe reflektim nga ana e zotit Skuka, i cili nuk besoj që ka vesh të shurdhur edhe mos t'i ndëgjoj gjitha këto gjëra. Sa drejtor komunal ka gjysmë Prizren? 13 drejtori ka, 13 drejtor komunal janë, nga ta 5 janë me aktakuza që i bjen afërsisht gjysma, që është tepër shumë. Një nga ta është tërheq kohë më parë, ndërsa një është akuzuar pak më vonë dhe 3 kemi të akuzuar së fundmi, që është shumë, tepër shumë për një qeverisje. Gjatë fushatës elektorale kemi pas premtime që përveç tjerash do të zvogëlohet dhe numri i drejtorive, mi po ajo nuk ka ndodhur. Por sidoqoftë, tani kemi 4 drejtorë me aktakuz që janë në pozita, ndërsa njëri nga ta është tërheq. Në situatë jo fort e dëshirueshme në aspektin politik, kështu po e themi për këtë çfarë po ndodh, sepse Prizreni ka mbetur edhe pa kryesues të kuvendit komunal, me që ish kryesuesi tashmë është bërë deputet i kuvendit të Kosovës, duke parë situatën, opozita në Prizren ka mbledhur shkrimet për thirrje seancë jashtëzakonshme, një çorientim goxha i madh. Po, e vërtetë është kjo, por paraprakisht lesh të theksoj se ne kemi kërku seancë të jashtëzakonshme me qëllim që të kërkohet veprimi i kryetarit të Skuka rreth drejtorëve me aktakuzë. Por në ndërkohë ka ndodhur që tani më asambleja është edhe pa kryesues, edhe ne kemi bërë që atë në takon, do të thotë kemi kërku seancë të jashtëzakonshme, mirë po për shkak të mungesës së transparencës, kërkesa jonë deri më tani nuk ka përgjigje. Do të thotë as nuk kemi përgjigje pozitive, as negative, edhe është një farë, kisha me thonë, një farë terri informativ, edhe është një seriozitet i skajshëm, për sa i përket implementimit të standardeve të transparencës, qoftë në mënyrën se si funksionon asambleja, qoftë në mënyrën se çfarë vendime merr kryetari i komunës, qoftë në mënyrën e konsultimit me publikun, apo qoftë në mënyrën e dhënies së informacioneve për media. Mungesa e transparencës faktikisht është mungesa e informacionit, edhe informacioni është i domosdoshëm për të ditë na se si po funksionon pushteti lokal, çka po ndodh e kështu me radhë. Një përgjigje eventuale pozitive për një seancë jashtëzakonshme, çfarë do të mund të sillte zoti Todaj? Seanca e jashtëzakonshme besoj që do duhet mbahej, edhe ajo do të jetë një rast ku opozita do të shpreh qëndrimet e veta, edhe do të argumenton pse drejtorët me aktakuz duhet të largohen. Edhe normalisht ne presim reflektim nga kryetari Skuka, po ajo që është e rëndësishme do të ketë prezencë të mediave, do të informohet opinioni publik në një spektër më të gjerë dhe kjo çështje do të ngritet në një nivel pak më të lartë të alarmit. Po tani është edhe problemi tjetër se Asambleja Komunale nuk ka as kryesues. Mirë po, ka zëvendës kryesues, edhe kompetencat ligjore të zëvendësit mundsojnë apo lejojnë që edhe ai të thirrë seancë të jashtëzakonshme në mënyrë që të plotësohet obligimi ligjor ndaj kërkesës që e ka bërë opozita me mbledhjet e nënshkrimeve. Raportet e juaja si opozitë politikisht kuptohet që janë krejtësisht kundërt, apo si janë me zotin Skuka për këto çështje kur i diskutoni ose keni mundësi që me të diskutoni për këto çështje pavarësisht që keni qenë rival dhe jeni rival politik? Shqipëria duhet të theksoj diçka që mendoj që është e rëndësishme. Ne mund të kemi dhe kemi rivalitet politik, po interesi është i njëjtë.
ne mundohemi dhe angazhohemi për interes publik të qytetit të Prizrenit. Unë du me besu që ata angazhohen për të njëjtën. Po për shkak të mungesës së transparencës, për shkak të mungesës edhe fizike të zotit Haskuka shumë shpesh, ne nuk kemi mundësi që të bëjmë takime të natyrës tillë ku do t'i diskutojmë gjërat e tilla. Ne komunikojmë më tepër vetëm përmes mjetëve të informimit publik, përmes konferencave për media që organizojmë, përmes komunikatave, ndërsa zoti Haskuka si ilustrimi kësaj që thash deri më tani që 2 javë nuk është prezent fare, edhe është interesante që nuk ju ka drejtuar qytetarëve të Prizrenit as me një urim për vitin e ri, dhe ne nuk e dim fare se ku është. Kurse në anën tjetër kabineti i tij fare nuk komunikojnë me media, edhe ata me një farë mënyre janë si një orkestër e cila nuk ka dirigent dhe nuk janë në koordinim mes vetë. Po, te çështja e seancës jashtëzakonshme kanë kaluar afatet ligjore, sepse lexova që kanë kaluar afatet ligjore kur do duhet thirrej sipas kërkesës që ka bërë opozita. Po, kanë kaluar afatet ligjore edhe ne, sikur të kishte qenë përgjigje negative, ne do të kishim pas mundësi që më tutje në harmoni me procedurat ligjore të vazhdojmë aktivitetet dhe angazhimin tonë. Mi, po ne s'kemi fare përgjigje. Dhe kjo është më e keqe se të kemi një përgjigje negative. Dua gjithsesi të kthejmë pak mbrapa, siç e thatë ju pak më herët, po dua të bëj një krahasim tjetër, sepse shumë shpesh është promovuar kjo qeverisja me duart pastër, ta njerëz që janë me aktakuza, dyshime për korrupsion, nuk do të kenë vend në kabinetet e tyre qeveritare. Janë 5, zoti Totaj, nuk janë pak. Në Prishtinë me dimë se çfarë ka ndodhur kur kishte ardhur vetëvendosja në mandatin e parë në qeverisje, shumë dosje të zotit Mustafa si ish kryetari i Prishtinës shkuan në prokurori. Pse nuk bën edhe ju të njëjtën gjë? Ne tani jemi në opozitë dhe ne bëjmë atë që mundemi. Mundësitë janë të kufizuar nëse jemi në opozitë. Kur ka ardhur lëvizja vetëvendosje në pushtet në Prishtinë, ata kanë qenë në pozitë dhe kanë pas mundësi më të mëdha sepse kanë pas çastë në informacione, kanë pas çastë në dosje në dokumentacion, edhe kanë mundë që aktivitetin e tyre apo angazhimin e tyre të ngrenë një nivel më lart. Kurse ne nga opozicia Se kam fjalën të dërgoni dosjen e prokurori, po si qasje po them kështu për t'treguar se çfarë po ndodh, nëse me të vërtetë është ashtu siç po thoni ju. Ne kemi dëshmi dhe argumente të mjaftueshme se është ashtu, edhe kemi një deficit të theksuar të performancës pothuajse në çdo drejtori. Edhe me konferencat për media që ne kemi pas në 2 muajt e fundit të vitit kaluar, kemi qitë në shesh shumë parregullsi, shumë gjana, edhe ne thjesht jemi të kufizuar në mundësi tjera se çfarë duhet të bëjmë, përveç se ndoshta të vazhdojmë me organizim të protestave. Në vazhdimsi presim që të kemi reflektim nga zoti Haskuka, se presim se megjithatë nuk duhet hasin gjitha këto aktivitetet tona në vesh të shurrë. Po opinionin Prizren me që jetoni dhe veproni atje zoti Haskuka, zoti Totaj, keni kontakte me njerëz me elektoratin që ju kanë votuar? Çfarë thonë ata për këtë situatë? Po kemi, është e vërtetë që elektorati në Prizren pas 10 vitesh qëndrimi në pushtet të PDK-s ka kërku dhe ka prit një ndryshim. Edhe ndoshta për atë arsye edhe kanë votuar vetëvendosjen. Po ndryshimi i premtuar nuk ka ndodhur për të mirë. Ka ndodhur një ndryshim i cili ka qenë një degradim i mënyrës së qeverisjes, edhe unë personalisht, po edhe bashkëpunëtorët e mi, shokët e mi, ka ndodhur raste, shpesh ka ndodhur se qytetarët na u kanë ofruar dhe na kanë thënë që unë personalisht kam votuar për vetëvendosjen, mirë po jam pendu, e kam pa që pas na gabu, për shkak se mënyra e qeverisjes, jo që nuk është përmirësim, po është përkeqësim i gjenës aktuale. Edhe gjasat janë shumë reale, do të thotë që është në formim e sipër një nivel i vetdijes apo një mendësi, kisha me thonë që vetëvendosja në mandatin e ardhshëm, do të thotë në zgjedhjet e ardhshme lokale nuk do të ketë pothuajse gjasa fare të vazhdojë kështu. Po vetëm dua t'ju kujtoj pak se zoti Haskuka në ditët e para të qeverisjes së tij kishte thënë se ka shumë punë për të rikuperuar dëmet që kishte bërë PDK-ja në Prizren dhe mbase sipas tij ato i kanë marrur edhe shumë kohë derisa ka stabilizuar gjendjen. Po shqyroni, zoti Haskuka vazhdon që për paaftësinë e tij apo për deficitin e tij menaxherial, edhe të stafit të tij, në vazhdimsi të thirrat në atë se ka marrë një gjendje jo të mirë e kështu me radhë. Dhe ai vazhdon që të akuzojë PDK-n për dështimet e tij në qeverisje, në cilat tani më 2 vjet në vazhdim me sipër nuk ka treguar asnjë rezultat. Ai shkon edhe më të tjerë. Ai nuk ka hezituar të akuzojë edhe organet e drejtësisë. Ai akuzon shoqërinë civile, ai akuzon mediat. Pra sipas tij, çdo kush i ka fajat përveç tij. Unë nuk dëshiroj të amnistoj askën. Mirë, po me vetë faktin që zoti Haskuka është që 2 vite në pushtet. Edhe formalisht, do thotë në bazë ligjore i ka gjitha kompetencat, do të duhet i përvishej punës e jo të kërkoj
arsyetime, e aq më pak të fajsoj çdo akter relevant të jetës publike të qytetit të Prizrenit. PDK-ja për humbjen e zgjedhjeve lokale në Prizren e ka pagu fakturën. Vetëvendosja ka ardhur në pushtet mbi bazën e premtimeve se ata janë ndryshe. Dhe atë që kanë premtuar nuk po janë gjendje të realizojnë. Dhe kjo është do të thotë çështja e fokusit tonë. Po ju e keni akuzuar, po them kështu, e keni kritikuar zotin Askuka se në 2 vitet e fundit nuk është ende sakt kjo, por keni thënë që ka dyshime për një suficit rreth 5 milion euro. Vitin e kaluar është e saktë që ka pas suficit, diku ka qenë rreth 6 milion mos gabofsha. Për këtë vit ne nuk kemi informacion formal të saktë, mirë po informacionet nga burimet e besueshme tregojnë se kemi diku një suficit buxhetor rreth 5 milion euro. Mirë po në raportin e auditorit gjeneral për këtë vit do të jenë dhënat sakta dhe ne kur të kemi atë do të fokusohemi më saktësisht për të analizuar ato. Çfarë thotë ky suficit nëse e bëjmë total i bie diku 11-12 milion euro për ky suficit është për pjesën e buxhetit për shpenzime për investime kapitale. Kjo tregon se kemi një deficit të kapaciteteve profesionale menaxheriale për menaxhim të projekteve. Kjo tregon se mjetet të cilat kanë qenë të ndame për investime në komunën e Prizrenit nuk ka pas kapacitete menaxhuese që të krijohen plane konkrete, që të krijohen projekte konkrete, ato projekte të futen në plan veprimi, të futen në kod buxhetor dhe mjetet të shpenzohen konform destinimit që e kanë pas. Me qëllim të plotësimit të nevojave të qytetarëve të Prizrenit, dhe ka shumë nevoja që mund të plotësohen. Edhe kjo është një argument thelbësor, kisha me thonë se kemi të bëjmë me një qeveri të paftë, e cila nuk ka leadership, nuk ka vizion, nuk ka kapacitete menaxhuese. Për kritikoj punën e tyre deri më tanishme, dhe sa kjo nuk është kritik personale ndaj askujt, po kemi të bëjmë me një qasje të nivelit profesional dhe të mungesës së kapaciteteve profesionale, menaxhuese, për menaxhim të projekteve, për harxhim të mjeteve të cilat veç janë në dispozicion. Dhe kjo do të ketë si konsekvencë caktimin e buxhetit për këtë vit ose për vitin tjetër, zvoglim të granteve për shkak se komuna nuk është në gjendje të shpenzojë ato. Në një konferencë që keni pasur sot, zotëtoda, ju keni kritikuar Qeverisjen Prizren për mos transparencë në zyrën e kryetarit, në kuvendën e asamblenë e komunës, për financat komunale, si dhe në mos transparencë me konsultimin e opinionit. Kaq hermetikisht është mbyllur zyra e kryetarit dhe komuna e Prizrenit? Për fat keq mund t'ju duket si shumë e madhe, por në realitet ashtu është. Ne kemi të bëjmë në fillim si mundot në një qytet që ka histori, një qytet me civilizim, siç është Prizreni, kaq hermetikisht lejohet nëse vetëm kështu është? Ju jap një informacion, do të thotë takimet e kryetarit, zotit Askuka, me drejtorët, në fillim janë mbaj, por kanë qenë të mbyllura për media. Ka kohë që kryetari, zoti Askuka, nuk takohet me drejtorët e tij fare. Seancat e asamblesë komunale nuk transmetohen përmes mediave për opinion publik. Nga ana tjetër, kemi persona që janë në ekipin e zotit Askuka, shef kabineti, këshilltarë kështu me radhë, të cilët absolutikisht nuk komunikojnë me opinionin publik, dhe çdo kërkesë për takim ose refuzohet ose fare nuk përgjigjen. Edhe kemi një mbyllje, për sa i përket financave, po vrehet që një suficit buxhetor i cili përmendet shumë shpesh, nuk ka informacion sakt. Edhe mendoj që këto janë argumente relevante. Edhe mediat kanë pasur reagime të tilla për mungesë transparencës. Po ju mund të bëni kërkesa zyrtare për çastjen dokumente për të pasur si janë këto? Ka pas shumë raste kur qytetarët më kanë drejtuar mua ose bashkëpunëtorëve, kolegëve të mi, që kanë ushtruar ose kanë tentuar të ushtrojnë drejtën e tyre për çastjen e dokumenteve zyrtare. Edhe me ligj është e paraprame që nëse bëhet një kërkesë për çastjen e dokumenteve zyrtare, për 7 ditë duhet kthehet një përgjigje. Ka pas shumë raste që janë refuzuar, ka pas edhe shumë raste që fare nuk janë kthyer përgjigjet. Po ju keni bërë kritika edhe për çështjen e punësimit, keni përmendur drejtorinë për shëndetësi, po bëhen punësime? Ka pas shumë raste. Pa merit politike? Derisa kemi mungesë të informacioneve, nuk kemi qasje në dokumentacion zyrtar, nuk kemi qasje në procedura se si bëhen ato gjëra, ne bazohemi në informacione që marrim nga ata që kanë qenë të prekur nga kjo mënyrë e punësimit. Nga personat që kanë qenë të eliminuar, ndoshta vetëm se nuk i përkasin ndonjë grupacioni të caktuar
politik ose ndonjë klani të ndonjë personi atje. Kemi pas shumë probleme për sa i përket konkurseve në DKA, në Drejtorinë Komunale të Arsimit. Ne kemi pas një konferencë të veçantë për media, ku e kemi paraqit disa raste të disa konkurseve, që tash po përmendin një rast që më kujtohet në momenti kemi, më zgabofsha, 4 ose 5 drejtora të shkollave që janë ushtrues detyre që 2 vjet. A ligji e mundson që ushtrues detyre në një pozitë mundet me qenë maksimum 2 herë nga 3 muaj. Ka pas, këte nuk mund të konfirmoj sepse nuk kam fakte, mirë po nga informacionet që i kam nga persona që janë në për ato shkolla. Kemi 2 shkolla ku i kemi nga 2 drejtora. Një drejtor legjitim me kontratë edhe me rrogë, edhe një drejtor tjetër i cili nuk ka kontratë, por e me rrogën. Është edhe një problem tjetër, ka qenë para pak ditësh një kronike përgatitur nga kolegja jonë që është korrespondente nga Prizreni për mungesë ginekologësh në Brod. Mungesë ginekologësh? Po, është një rajon shumë i madh dhe i thellë për të shkuar atje. Dhe këtu mbase do të mendoj për të bërë një zgjidhje pavarësisht se kush qeverisë se kush jo. Nëse nuk jam gabim, Brodi është territor i komunës së Sharrit, Dragashit. Po. Mirë po, rreth kësaj teme mund të them se kanë kërkuar nga Prizreni. Kanë kërkuar nga Prizreni. Nuk kam informacion sakt për këtë. Mirë po, kështu nga informacionet e përgjithshme, mund të them se ka pas shumë kërkesa apo shumë raste për të hapur ambulanta, jo vetëm në një orar të punës prej 8 orësh, por ambulanta që do të punojnë nga 24 orë. Mirë po ato nuk janë plotësuar nga ana e drejtorisë në Prizren. Të kthehemi pak te ato çfarë ka premtuar zoti Askuka në fushat kur ju ishit kundër kandidatit të tij. Në këtë pak më shumë se gjysmë mandat që ka shkuar deri tash zoti Totaj. Sa sipas jush ka arritur të realizojë zoti Askuka? Kemi qenë dëshmitar të premtimeve, kisha me thonë megalomane. Dhe ajo që ka arrit të realizoj është shumë pak. Shumë pak. Unë do të fokusohem në atë që nuk e ka realizu. Akoma vazhdon që Prizreni të ballafaqohet me një problem serioz për sa i përket trafikut urban. Është premtuar një ridizajnim i trafikut urban. Është premtuar një marrje më serioze me qendrën historike të Prizrenit. Është premtuar zgjedhja e çështjes së parkingeve në qytetin e Prizrenit. Është premtuar zgjedhja e çështjes së çelëve për fëmijë parashkollor. Janë premtuar shumë gjëra, është premtuar ndërtimi i shkollës së muzikës. Asnjëra nga këto nuk është realizuar, edhe shumë gjëra tjera që janë premtuar nuk janë realizuar. Kemi një degradim të sportit në komunën e Prizrenit. Kemi jam në kontakt edhe kam informacione nga Shoqëria Kulturore Artistike Agimi, ku komuna ka refuzuar që t'ju jap përkrahje financiare, po që se ata nuk e pranojnë në bordin e tyre një person nga komuna për të qenë dëshmitari zhvillimeve. Kemi shumë probleme përsa i përket dhënies së lejeve për ndërtim. Kemi pas shumë raste ku ka mbi ndërtime. Tani kemi një rast të një urë afër ETC-s, ku bukfalisht objekti në ndërtim e sipër është pothuajse ngjit me urën. Nuk ka nevojë për të qenë ndonjë ekspert i ndërtimtarisë ose i urbanizmit për të ditë që ajo nuk është në rregull. Arsyetimi se njëjtë ka ndodhur edhe më herët, kur ka qenë qeverisja për dekret, nuk është arsyetim valid. Se nëse një diçka që nuk është e mirë ka ndodhur në kalumen, vetvendosja ka në pushtet për të përmirësuar ato gjëra. Edhe thirrja se edhe ju keni qenë njëjtë, mendoj që nuk është arsyetim valid. Do duhej që gjërat të lëvizin të përmirësohen dhe jo vazhdimisht të sjell veten në pozitë të viktimës, sepse ka trashëguar një gjendje shumë të vështirë. Me korrigjojnë, pas kam thënë në Brod, do duhet kisha thënë Dragash për çështjen e mungesës së ginekologëve. Në Dragash thonë që ka, se e pas na bë unë gabimi është imi, në Dragash ka mungesë ginekologëve. Për këto kam dëgjuar, edhe do të duhej që komuna e Prizrenit të tregohet bashkëpunuese, edhe të ofrojë ndihmë profesionale, edhe të dërgojnë ndonjë mjek ginekolog në Dragash, mirë po kjo ndoshta është më tepër kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë ose Spitalit Rajonal të Prizrenit. Nuk besoj të jetë kompetencë e drejtorisë shëndetësisë në komunën e Prizrenit, prandaj nuk do të dëshiroj të akuzoj. Jo, si zgjidhje për të ofruar qytetarëve. Jemi fare në fund, zoti Totaj, por dua të di sepse është bërë shumë debat për qelët publike në komunën e Prizrenit. Çfarë po ndodh me këta? Janë shumë të nevojshme, domosdoshme, jo vetëm për Prizrenin, por për secilën vendbanim, për secilin qytet e lokalitet në Kosovë. Shumë e vërtetë është kjo.
edhe unë kam angazhu një grup të bashkëpunëtorëve të mi të mirën pak më tepër me këtë çështje, të bëjnë një hulumtim, një analizë dhe ne të dalim publikisht me një konferencë për media, por ajo që në fakt po ndodh është se premtimet që i ka dhënë lëvizjeve vendosur. Kisha me thonë edhe bashkë edhe me LDK-n, kanë qenë se do të trajtojnë me prioritet absolut këtë çështje, sepse është shumë e rëndësishme. Çka po ndodh? Ndodh që ka shumë qerdhe private të regjistruara dhe nuk ka informacione se kush mirët me edukimin aty në fëmijëve, kush përkujdeset për ata fëmijë, dur të ku janë fëmijët tanë, çfarë ushqimi hajnë, çfarë edukate marrin e kështu me radhë. Nuk ka deri më tani ndonjë rezultat konkret për sa i përket përmbushjes së këtij premtimi. Mund të ketë pas angazhime, por rezultat deri më tani nuk kemi pa. Si sportist që je marr vite të gjata me sport, edhe tash për jo aktivisht, kështu po them si lojtar, si është gjendja me klubet e sportit në Prizren? Pashqyroni me klubet e sportit në Prizren, unë përmend një shembull drastik, klubin futbollistik Liria, i cili me gjithë problemet që ka, e ka një emër. Është një brand, kisha me thonë, i futbollit, i cili ka qenë i njohur edhe jo vetëm në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Dhe është për tallë keq se si është lejuar që një emër i tillë të bjen nga Superliga e Kosovës. Edhe ajo ka ndodhur në mandatin e qeverisje së koalicionit të udhëhequr nga lëvizjet vendosur. Kanë pas shumë probleme aty, po vetë fakti që ka ra nga Superliga është një tregus jo i mirë, kisha me thonë. Mirë, do të shohim se si do shkojnë gjërat tash tutje në Prizren. Studio jonë është e hapur edhe për kryetarin zoti Askuka. I kemi bërë ftesë edhe në të kaluarën, po i bëj edhe tash publikisht ftesë vi dhe ballafaqohet me gjitha këto për çfarë kritikohet dhe akuzohet, për çështjen e drejtorëve, por edhe për gjithë çështje tjetra. Zoti Tota, i falenderoj shumë që erdhe sot. Ju falenderoj juve për ftesën dhe mundësinë që më dhatë që të shprehë shqetësimet lidhur me mënyrën e qeverisjes në Prizren. Do doja shumë që të kishim një ballafaqim me zotin Askuka, do t'ja bëj edhe atij këtë kërkesë, besoj nuk do të ishit gjë kundër. Unë do të jemi gatshëm që gjithmonë ballafaqohem, sepse askush nuk është perfekt. Po, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Këtu do ta shkpusim linjën nga kjo studio, sepse pas pak do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë me garat kualifikuese për kampionatin e volejbollit që po mbahet këtu në Kosovë. Në lidhje me ju do të jetë pas pak kolegu Arton Muhaxhiri. Unë ju uroj vikend të këndshëm, do të takohemi bashkë të hënën. Qëndrojmë me ne.